Big Brother VIP Kosova edhe këtë edicion është ndër evenimentet më të shikuara në vend. Banor mjaft interesant, të cilët po sillin situata të zjarrta mes tyre, ka në këtë edicion. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ndër banorët më të përfolur pa dyshim që është Klodi, i cili me dinamikat e tij po i jep mjaft shumë shtëpisë. Ai thuhet se është i lidhur jashtë shtëpisë, por që shihet herë pas here mjaft i afërt me gocat brenda. Mbrëm është organizuar një festë në Big Brother VIP Kosova. Në partin e mbajtur mbrëm, banorët e Big Brother kanë shijuar ritmin e muzikës që ofrohej nga DJ. Një moment është bërë viral në rrjet, ku shihet Klodi e Benita në momente të afërta. Ndryshe thuhet se Benita është edhe e dehur në ato momente, e siç duket një puthje e vogël është shkëmbyer mes tyre.